Përshëndetje, miq të mi të dashur, të emisionit të pasdites, dita me ne. Mirë se keni ardhur dhe sot në kuadër të emisionit tonë, si çdo ditë tjetër pune, duke filluar nga ora 16, ku në kuadër të emisionit tonë keni materiale të ndryshme, mysafir në studio dhe lidhje të ndryshme direkte me që jemi pranë atyre të cilët janë edhe jashtë Kosovës. E tillë do të jetë edhe emisioni ynë, sepse ky emision do të ketë dy lidhje të ndryshme direkte që do diskutojmë tema të cilat do t'ju njoftoj pak më vonë se për çfarë do të flasim. Para se të filloj rrjedhën e emisionit, dua të bëj disa falënderime ata të cilët janë pjesë e emisionit tonë edhe gjatë kësaj sezone. Është Ajdini Shpedicion Logistik, i cili ndodhet në Gjermani që përkrah emisionin e pasdites Dita me ne. Është Berisha Group, të cilën e falenderojmë shumë. E kemi Mobilerin Solos, të cilët na kanë mundësuar që të kemi këto mobilje kaq të bukura që mysafirët tanë të ndihen rehat në studion e pasdites. Falënderime shkojnë edhe për Mobilerin Doni, edhe për qendrën ACI që ndodhet në fushë Kosove që mundëson ngushtimin e stomaku që ju të keni sa më shumë vetbesim dhe të jeni sa më mirë edhe të ndiheni sa më mirë në fakt edhe të pjesa e shëndetit. Kështu që qendra ACI ndodhet në fushë Kosove. E falenderojmë edhe 7 vlezërit, Shtat Vlezërit Center që ndodhet në Lipjane që në fakt kujdeset edhe për veshjen time. Faleminderit shumë dhe ju të dashur shikues që jeni gjithmonë me neve. Thash që do ta kemi një lidhje direkte në pjesën e parë ku do të flasim për inteligjencën artificiale dhe valët 5G. Në fakt kjo temë tash e 2 vite është kogja aktive për shkak që me ardhjen e pandemisë jemi fokusuar shumë edhe te këto tema të cilat ne duhet të diskutojmë dhe të shohim se ka po merë rrjedh edhe bota në përgjithësi. Për diskutuar për këtë temë, do kemi në lidhje direkte inxhinierin biomjekësor Ermand Mertenika. Ermand, përshëndetje. Faleminderit për ftesën në televizionin kombëtar DTV të Kosovës. Dhe është vërtet një kënaqësi mjaft e madhe të jem pranë jush në këto tematika mjaft interesante, të bukura që shkaktojnë dhe ndikojnë në një impakt mjaft të mirë social tek qytetarët, qoftë në Kosovë, qoftë edhe jashtë Kosovës. Zoti Mertenika, faleminderit edhe juve që keni gjetë kohën me u lidh bashkë me neve, me diskutu tema të ndryshme. Deri në momentin që unë fola, veç janë isa me u lodh, nuk e dija është si rezultati valve 5G, apo çfarë po ndodh, po në fakt edhe të rinjët, po kemi ko gjanë lodhje saj për këtë pjesës së aktiviteteve që ne i kemi, po mbushemi me frym, çfarë po ndodh me neve? Më rrath parë aktualisht, duke patur parasysh që momentalisht jetojmë në një kohë ku teknologjia zhvillohet në mënyrë galopante, kuptohet aktualisht që edhe valët 5G janë një koncept i ri, gjatë të cilës ne realisht duhet mendoj dhe ishte shumë e mirë që ta trajtoshim, siç po ta trajtojmë. Por që kuptohet aktualisht për të shkuar tek valët 5G, valët 5G janë pikërisht valë elektromagnetike të cilat kanë frekuenca shumë të larta. Do thotë që energjia është shumë e madhe dhe frekuencat janë shumë të larta. Valet 5G kuptohet aktualisht, duke pasur parasysh që kanë një frekuencë shumë të lartë, shpejtësi të madhe, gjithashtu energji shumë të madhe. Avantazhi kryesor i këtyre valve është që transmetimi i informacionit është shumë i madh, është dhe i shpejtë. Që do thotë, duke pasur që parasysh që ne kemi frekuenca të larta të këtyre valve dhe energjia e transmetimit është shumë e madhe, do thotë që informacioni ose bota online, bota internetit apo kuptohet çdo pajisje tjetër e cila aktualisht përdor anten dhe funksionon me valët 5G, do thotë pikërisht pra që transmetimi i informacionit është shumë i madh. Kjo është pikërisht ajo që është pika më e fortë e valëve 5G. Por është avantazhi i madh sepse të gjithë kërkojnë që të qarkullojnë dhe të dërgojnë informacione nga më të ndryshmet. Qoftë për shkak të fjalëve në kur navigojmë në online Google, të gjithë duan të kenë internet të shpejtë, apo të gjithë duan pikërisht që të çojnë informacion siç e përmenda më parë në mënyrë të shpejtë. Kuptohet ky është avantazh shumë i madh i valve 5G. Por në anën tjetër, sa më e madhe jetë frekuenca dhe sa më e madhe jetë energjia, kuptohet edhe rrezatimi është i madh. Që do të thotë ne mund të jetojmë ose mund të funksionojmë me valët 5G, mund të jemi pikërisht mund të kemi dëshirë që të funksionojnë me këtë lloj shpejtësie, por impakti kryesor që ndron kjo shëndetësia.
Ok, dhe më thonë, kemi problematik të këpjesa e shëndetit nëse jemi në valjet e Pezgës. Për dërisa ne po flasim, unë kam një lutje për regjinë se mund të të marrë deri në studio për shkak që po e ndëgjoj një zhurme dhe po ne po e vazhdojmë bisedën, sepse nuk është që kam shumë problem për ndëgjuar. Por, qëfar po ndohë gjithë kjo pjesa e pandemisë, cila tash më ka fillua dhe me uzbe, sepse bota për momentin është i fokusum tjetër ka, po flasë për geopolitikën e përgjithësi, ndodhi pandemia pikërisht për këto pjesë të Pezgës, inteligenca artificiale, gjitha këto? Pandemia aktualisht, ose thënë ndryshë elementi viral COVID-19, ishe një virus, i cili aktualisht nuk u kuptua, apo nuk u mërve se si u kryua, në mënyrë artificiale apo spontanisht, por që pandemia aktualisht kuptohet, niveli teknologjisë që bënd të mundur inventimin ose shpikin e këtyre viruseve do thot pikërish pa që pojetëm në një periodë e një teknologjisë shumë klartë. Por, valet 5G pikërish janë valet të cilët nuk kanë lidhje me elementin viral COVID-19, sepse COVID-19, korona është element viral, është virus, i cili përhapet pikërish pra nga një person një tjetër. Elementi viral COVID, që aktualisht, potencialisht nuk është me i fort, por që me mutacionet e ti vazhdojnë që ti jetë prezent, pikërisht pra në shoqërinë njerëzore, qoftë në kontaminime apo tjere tjere, pra ka numër të infektuar pacientësh apo personash, por që potencialisht nuk është element viral shumë akut, që të shkaktoj pikërisht pra blokim të alveoleve apo gjendje akute pneumologike. Valet 5G aktualisht janë valet të cilët më tepër është koncept i ndarë nga elementi viral, sepse 5G-ja janë frekuenca, janë valet elektromagnetike. Është një koncept fizik si puna asaj që ne themi që valet 1G, 2G, 3G të telefonisë celulare, pra këto janë valet GSM. Kemi valet 4G të cilët aktualisht komunikimi është me shpejt, kemi të valet 5G, por në vazhdimisht me rëzhvillimin e teknologjisë kuptohet edhe shpejtësia e valve do rritet, sepse edhe strukturat apo konceptet e antenave do fillojnë të zhvillohen, plus dhe të gjithë jemi të interesuar që të kemi sa më shumë shpërndarje apo sa më shumë qarkullim të informacionit në mënyrë të shpejtë. Si që përmenda, rasti i fjalë valve 5G do thotë që energjia është shumë e madhe, pra që mund të shkojë aktualisht ke qindra mijëra hertz, megahertz. Dhe sa më e madhe të jetë frekuenca e këtyre valve elektromagnetike, aq më e madhe pikërisht është këmbimi informacionit. Pra ka të bëj pikërisht është një koncept fizik i transferimit të dhënave, i komunikimit online, i komunikimit me anë të radiovalve, pra komunikimit të aktualisht midis pajisjeve elektronike. Sa më madhe aktualisht 5G, dhe më thëmë valet sa frekuencë më të madhe të kenë, aq më i shpejt është komunikimi, aq më madhe është energjia komunikimit. Të quëm valet 5G për shkak të fifth generation që është bërë, dhe më thëmë generata e parë që jemë valet 1G, histologia ose historiku i valve, 2G është generata e dytë e tjerë me rasta që vajti tek generata 4, që aktualisht në për telefonat celular në përdorin pikërisht këta, po në antenat të GSM, gjithashtu edhe valet 5G që është generata 5 dhe më fundit. Kuptohet që me zhvillimin e teknologjisë do kemi pikërisht edhe valet të cilët do jenë në shpejtësia akoma të lartë, në basë edhe 6G, 7G. Po. Pra avantazhi kryesor i valet 5G është që komunikimi është shumë i shpejtë, i të dhënë, transferimi të dhënave. Për shembull, unë fjala vjen, kam një program ose një software, dua të transferoj nga ku jam në Shqipëri, për shembull në USA apo në Japoni. Valet 5G bëjnë mund të transferimin në mënyrë të shpejtë në raport me valet 4G, sepse kanë frekuenca më të larta dhe energjia e transferimit është më e madhe. Komunikimi është më i pastër midis telefonave, nuk kanë ndërprerje në anë të antenave GSM. Kurse në rastin pikërisht e elementit viral që tham, elementi viral është një koncept që është, domethënë, është një koncept ku pikërisht COVID-19 ta perceptoi nga hunda apo nga goja, dhe më pas kalonte në pulmone, dhe më pas pikërisht pra kjo shkakton atë efektin e mutacioneve dhe efektin e zhvillimit ose të rritjes së numrit të elementeve virale nga mutacione që ndodhin në qelizë. Po, zotri Mërtenika, të mbesim atë tek valet 5G, dhe pse kemi vonë edhe titullin të inteligenca artificiale që besoj që ka lidhje shmëri edhe me këtë pjesë, por për cilat gjëra jeni pro 5G-s dhe për cilat gjëra jeni në dyshim ose skeptik sa i përket kësaj pjesë, për shkak që ju thaj që ndikon edhe në shëndet. Nëse ndikon në shëndet edhe të gjithë shkencëtarët dhe ata të cilat mirët me këtë pjesë e din fakt që ndikon në shëndet, pse na duhet një 5G nëse ishim në rregull me një 4G, në fakt?
Po, duke pasur parasysh aktualisht që jetojmë me teknologji të avancuar gjithnjë më tepër, vazhdimisht kuptohet që prezenca e valve ose rrezatime të ndryshme është e madhe. Kuptohet aktualisht edhe valet 4G nuk është se janë valet të cilët janë të shëndetshme, por që energjia e transferimit apo energjia e gjenerimit të valve është me ullët. Një pjesë e mirë e shteteve europiane, qoftë edhe jashtë Europë, janë skeptik në lidhje me këtë, sepse nuk e pranojnë aplikimin e valve 5G për shkak të energjisë lartë që kanë. Sepse sa më madhe jetë në frekuenca, edhe energjia, kuptohet, sa më madhe frekuenca, aq më madhe energjia transferimit. Kur është më madhe energjia, aq më të predispozuar jemi të jetojmë në një ambient që ka rrezikë ose rrezatim. Kuptohet, ana e vetme pozitive që kanë valët 5G është transferimi i informacionit ose i të dhënave. Pra shpejtësia më e madhe e të dhënave, shpejtësia më e madhe komunikimi dhe pastërtia e sinjalit akustik. Ndërsa aktualisht në rastin e side effects, kuptohet që në aspektin shëndetësor, valët 5G për shkak të rrezatimit ose energjisë së madhe rrezatuese që kanë, mund të shkaktojnë probleme. Kush është një nga problemet kryesore? Një nga problemet kryesore është që bashkëveprimi i rrezatimit me lëndën. Që do të thotë, nëse ne përdorim një telefon me valë gjeneruese 5G, atëherë edhe telefonin e mbajmë pikërisht në pjesën në këtë zonë, pra në pjesën fitujtare këtu, atëherë do shikojmë që aktualisht sa më madhe jetë energjia mund të shkaktojë një transformim të qelizës. Pra si mund të shkaktojë atë që quhet mutacion. Dhe duke pasur parasysh që qeliza për shkak të rrezatimit mund të shkaktohet pikërisht një mutacion në qelizë, pra pikërisht në nukleinin e qelizës, që ne i themi në ADN në qelizës, në aspektin shëndetësor, atëherë kuptohet që qeliza mund të marrë dy lloj formash, ose të përshpejtohet gjatë ciklit të riprodhimit, ose të ngadalësohet gjatë ciklit të riprodhimit. Në rastin se përshpejtohet gjatë ciklit të riprodhimit, kemi të bëjmë me një malfunksionim qelizor, që do thotë, rasti i valve 5G për shkak të rrezatimit mund të shkaktojë tumor. Dhe ky tumor mund të jetë shumë i rrezikshëm. E pra, një tjetër efekt që thamë. Një tjetër gjë që mund të shkaktojnë valet 5G pikërisht është edhe dhimbje koke e vazhdueshme. Pra që të kemi dhimbje koke, apo probleme të tjera shëndetësore, të cilët mund të jemi prej pikërisht e këtij rrezatimi. Pra, e mira të mira është nëse implementohen për shembull valet 5G, është që antenat të cilët kanë energji kaq të lartë gjenerimi të valve elektromagnetike, duhet të jenë jashtë zonave spitalore. Duhet të jenë aktualisht jashtë universiteteve. Duhet të jenë aktualisht jashtë kopshteve. Pikërisht aq më tepër, pikërisht siç e përmenda në fillim, në zonat spitalore, sepse në spitale kemi pacientë, pacientët vuajnë nga patologji të ndryshme dhe pikërisht këto pacientë nëse janë prezent pikërisht në ambientet të cilët ka rrezatim të tillë me energji më të lartë të valve elektromagnetike, kuptohet që mund të shkaktojnë probleme. Pra, siç e përmenda, problemi më akut është problemi i shfaqjes së kancerit, pra masave tumorale, sepse qeliza shkakton atë që quhet, për shkak të valve elektromagnetike, të cilët kanë energji më të lartë, aq më tepër aq që është 5G, në qelizë mund të ndodha ajo që quhet degenerimi qelizor. Pra, mund të ndodha ajo që quhet mutacion gjenetik. Pra shkatërrohet heliksi ose më saktë fillon riprodhimi i qelizës ose një malfunksionim të ADN-s. Mm-hmm. Bazat e azotura të ADN-s nuk replikohen ashtu siç duhet, por që kuptohet që prishet kodi gjenetik. Dhe siç e dim, kjo është pjesa më problematike. Shfaqjen e kancerve ose tumorëve të ndryshëm, të cilët mund të jenë tumor benign, mund të jenë pra benign janë të mirë, mund të jenë edhe tumor malign, të cilët janë tumor të këqij ose negativ, të cilët pra, mund të metastazojnë në një gazualisht. Në një periudhë kur të gjithë shkencëtarët po munduhen që ta gjejnë kurën për shërimin e kancerit, atëherë dalin 5G dhe e vështërsojnë këtë pjesë, po thoni ju? Patjetër, unë mendoj që domethënë çdo zhvillim teknologjik ka dhe anën e saj negative, sepse valët 5G janë valë elektromagnetike që ne jetojmë midis tyre, është një qarkullim pikërisht këtyre valëve të cilët kanë energji mjaft të lartë. Nëse ne marrim një telefon dhe për një kohë caktuar qëndrojmë në mënyrë të tillë, do ndiejmë që është kjo zona këtu mbi nxehet, që do thotë komunikimi i valve me qelizën apo me zonën qelizore këtu është e madhe. Sa më e madhe të jetë frekuenca, aq më madhe është energjia, aq më pozitiv është në aspektin e transferimit të informacionit dhe komunikimit, por negativ në aspektin shëndetësor, sepse siç e tham mund shkakton sëmundje të ndryshme, të cilat valvet pesgë mund t'japin edhe të vjella, mund t'japin edhe sëmundje kronike, dhimbje koke kronike, aq më tepër çfarë do lloj patologjie është që mund shkaktojnë, aq më tepër është shfaqja e masave tumorale. Po, zoti Martelli ka në koncept konsiderohet, domethënë në fizikën biomjekësore konsiderohet aktualisht si bashkëveprimi i rrezatimit me lëndën.
përveç kësaj, me qelizat, pa. Përveç kësaj, ka ndonjë dështa organizëm ose ndonjë person që mundet me i bo ball 5G-s edhe është imun ndaj 5G-s? Ka studime që ka ndonjë? Unë mendoj aktualisht që çdo qenie njerëzore është e ndryshme edhe kuptohet aktualisht që kodi gjenetik është i ndryshëm. Ka persona të cilët mund të jenë imun, si në rastin për shembull se po marrim një sektor tjetër tashmë, si në rastin e elementit viral COVID-19, kishte persona të cilët ishin imun ndaj elementit viral, të cilët ishin asimptomatik ose jo. Ka dhe persona të tjerë të cilët ndaj prezencës së rrezatimit elektromagnetik mund të jenë imun, ka të tjerë të cilët nuk janë imun. Por kuptohet rrezatimi elektromagnetik është një rrezatim që është i fortë, energjia është e lartë dhe kuptohet aktualisht që shkakton domethënë probleme shëndetësore. Si është pritshmëria në fakt në vendin tuaj në Shqipëri sa i përket kësaj pjese? Këtu nuk ka filluar akoma që të implementohen të tilla, për shkak se akoma në botën e Europë ka spekulacione të ndryshme lidhje me valët 5G. Disa shtete siç janë shtetet nordike si Suedia, Norvegjia, Danimarka, Finlanda dhe tjerë nuk janë pro, apo dhe Zvicra nuk janë pro aplikimit të valëve, për shkak se këto valë shkaktojnë dëmë shëndetësore. Ka shtete të tjera të cilët kanë hedhur hipoteza që mund të aplikohet si projekt, por që akoma jemi në atë skepticizëm që përderisa domethënë nuk ka një vendim konkret të aplikimit të valve 5G, mbetet domethënë pending, mbetet në një situatë që akoma është për të vendosur. Diskutabile. Po, është një situatë e diskutueshme sepse kuptohet do merret parasysh pesha e anës pozitive që ka. Komunikimit shpejt, mos humbjes së informacionit në distancat të largëta, dhe navigimit të shpejt online, por në anën tjetër në aspektin shëndetësor është ka asaj defekte për shkak të rrezatimit elektromagnetik që krijon nga këto valë. Po, kurse paralel me këtë kemi edhe inteligjencën artificiale, të cilën në të njëjtën kohë në fakt na lehtëson jetën, por na bën edhe më të padobishëm nëse mundemi me quajtur. Sigurisht, duke pasur parasysh që jetojmë në 2022-shin edhe për pak prekim 2023-shin, teknologjia unë thash që zhvillohet në mënyrë galopante, pra është në zhvillim gjithnjë më tepër, me hapa shumë të shpejtë. Kuptohet aktualisht që teknologjia është shumë beneficiare për ne, sepse aktualisht me anë të teknologjisë ne zgjidhim shumë probleme, por aq më tepër me inteligjencën artificiale gjatë të cilës ka të bëjmë është një botë të gjerë dhe gjatë e teknologjisë ku kjo aplikohet në gjithë sektorët, si në sektorin shëndetësor, si në sektorin ushtarak, si në sistemet e teknologjisë e informacionit, pra zhvillimi është shumë i madh dhe është në benefit të qytetarëve apo popullatës, por në anën tjetër ka dhe side effect, por efekt, domethënë ka anë negative që unë mund të quaj që nuk është se janë anë shumë negative, përveç se pikërisht uljen e numrit punonjësve në për industri. Në rastin për shkakun fjala vjen në sektorin shëndetësor. Pa sisteme robotike të cilët futen gjatë të cilës teknologjia ose inteligjenca artificiale është baza kryesore sisteme robotike, pa këto sisteme robotike nuk do kishte kirurgji të avancuara. Siç mund për shembull mund të përmendim një sistem robotik që është Da Vinci Robotic System, është një sistem robotik kirurgjikal. Me precizion të lartë, do më thonë që unë mund belimetri, mund t'a quaj shumë të madhë, por është në rang të nanometrit apo për masave më të vogla, gjatë të cilës në anë të sistemit robotik Da Vinci bëhet e mundur kirurgji shumë të vogla të cilët syri një mjeku kirurg profesionist nuk arrin t'i daloj dot. Pra precizioni është shumë i lartë, mirë po që t'kemi në funksion një sistem robotik të tillë kirurgikal që do thotë do të thotë aktualisht që kushtet janë maksimale, nuk kemi humbje të energjisë. Se në rast se do të kishte një humbje të energjisë, për shembull, nëse ky sistem robotik do aplikohej në një vend jo të zhvilluar mirë ose në vend të treta, pikërisht një fikje e elektricitetit do e kalonte sistemin robotik në një gjendje emergjente. Çfarë mund ndodhte me pacientin gjatë të cilës është duke bërë kirurgji? Në rastin për shembull fjala vjen të një kirurgjie të vështirë. Një sistem robotik tjetër i cili është mjaft i rëndësishëm në trajtimin e tumorëve, CyberKnife. CyberKnife ne i konsiderojmë thik kibernetik, është një krah robotik që bën të mundur aktualisht sulmin që bën anë ose më saktë rrezitjen e tumorëve, të cilët janë nëpër masa deri në 3 cm. Për shembull, në rastin për shembull të një personi i cili ka një masë tumorale në mushkëri, kuptohet aktualisht po themi një adenom. Në rast të tillë kur dora e kirurgut nuk mund të futet dot për të bërë të mundur një kirurgji invazive në mushkëri, atëherë do hyj sistemi robotik, gjatë të cilës do e godas me rrezatim
masën tumorale për ta tkurur atë. Pra, në aspektin shëndetësor, zemët robotike janë mjaft të përdorshme, avantajë shumë i lartë, sepse si që dim, njeriu mund gaboj, por sistemet robotike asirë nuk gabojnë, sepse është, si që dim, matematikë racionale, një dhe një bëjnë dyet, dhe në këtë formë funksionojnë. Në aspektin ushtarak dhe militar, kuptohet dronet të cilët, apo sistemet e tjera të cilët janë të goditjes predhe vajrore, dhe më thënë në rrasë se kemi emergjenca apo. Teknologjia dhe elektronika, si që përmënda, është, janë avantajët tona. Po, nëse flasim në, më falë që ndërpres, nëse flasim në aspektin ushtarak, kësaj për këtë pjesës dronëve dhe të gjithë teknologjisë të cilët po vazhdojnë të zhvillohen dhe të rritën frikshëm në fakt. Ne kemi për momentin, bota është për momentin një situatë koqa delikate, kësaj për këtë luftrave dhe cilat po ndodhin. Mundet që kjo teknologjia artificiale të na sjellë problematike dhe ndoshta të ndryshoj krejtësisht rrjedhën e geopolitikës në botë. Sistemet robotike artificiale, të cilët krijojnë në ushtri, kuptohet, baza kryesore e tyre është që mos për shkak të gjatë luftrave apo gjatë impakteve që mund të ketë midis politikave të jashtme që nuk ka zgjidhje në mënyrë diplomatike, por që duhet të përdoren patjetër gjuhën e forcës, kuptohet që koha për të luftuar me ushtar nuk ekziston më. Sepse sot teknologjia është ajo gjatë të cilës po jep zgjidhje. Në rastin e dronëve, për shembull, kemi dronë të cilët janë të një fuqi apo të kalibrit shumë të lartë, të cilët aktualisht mundet dhe të sulmojnë ajër. Apo kemi pikërisht pra dhe sisteme toksore të kundër ajrore, të cilët aktualisht çfarë ndodh me anë të sistemit të trajtimit elektronik, këto detektojnë pikërisht pra një predh që është në drejtim të lançimit në një vend dhe më pas e shkatërrojnë ajër. Pra, në sensin në kudo teknologjia inteligjenca artificiale elektronike avancuar po përdoren në çdo sferë. Domethënë në çdo gamë, apo në çdo sektor industrial. Siç e përmenda, më kryesorët janë sistemi shëndetësor, gjithashtu edhe sistemi militar, pra sektori militar ku përdoren. Çfarë duhet kemi parasysh që teknologjia artificiale, inteligjenca artificiale në fakt të mos na rrëshkas nga duart dhe të kemi kujdes, të kemi shumë kujdes në fakt që njerëzimi të mbizotroj mbi inteligjencën artificiale. Po, atëherë në rastin për shembull pikërisht e inovacioneve të ndryshme të bionike, nëse kemi dëgjuar domethënë krijimin e tipeve prototike humanoide, të cilët janë robotët humanoid, robotët si njerëzit, të cilët aktualisht vazhdimisht po zhvillohen për të kryer veprime të ndryshme qoftë ushtarake, pra kuptohet aktualisht mirëmbajtja e procesorëve. Domethënë mirëmbajtja e konfigurimeve dhe kalibrimeve të mikrokontrollerëve që të cilët janë të implementuar pikërisht, sepse nëse do kemi një corrupted system të mikroprocesorëve, atëherë kuptohet pikërisht që mund të shkaktojnë defekte ose malfunksionime të sistemit elektronik që mund të bëndet të dëmshme. Ana më negative e zhvillimit të teknologjisë, edhe më tepër inteligjencës artificiale, po flas në sektorin industrial, është zvoglimi i numrit punojësve. Sepse në rastin për shembull se fusim ose implementojmë një numër të caktuar sistemesh robotike për të kryer procese industriale, kuptohet aktualisht kjo të shkaktohet që është problemi punësimi ndaj personave. Sepse tashmë çdo proces industrial e teknologjik e bën roboti, sistemi robotik, inteligjenca artificiale dhe automatike dhe nuk e bën njerëzit. Pse? Sepse sistemet robotike janë shumë shkaktojnë më shumë benefit. Pra janë më beneficiare pikërisht në teknologji se sa vetë njerëzit. Janë më precize, janë pikërisht më eficiente. Kështu që unë mendoj pikërisht pra që jetojmë në një periudhë që teknologjia po vazhdon të zhvillohet gjithnjë më tepër, aq më tepër edhe inteligjenca artificiale e cila ndërhyn në sektor të ndryshëm. A mund të ketë harmoni mes njerëzve dhe inteligjencës artificiale apo thënë më mirë robotëve të cilët po vazhdojnë dhe çdo ditë më shumë po duken si njerëz? Po, unë mendoj aktualisht me qenë se sistemet robotike apo inteligjenca artificiale është zhvilluar nga njerëzit, kuptohet aktualisht që ne duhet të vëmë një lloj peshe të këtyre projekteve apo të këtij zhvillimi industrial, sepse në rast se do na dalë jashtë kontrollit, kuptohet që dëmet, domethënë, efektet negative janë të mëdha. Në sensin që nëse ne do implementojmë për shembull një sektor industrial më shumë robot se sa persona, atëherë do kemi probleme tjera. Kush është problemi? Ulja e punësimit. Në sensin që shumë persona dalin të papunë, edhe këtë fakt do ta bëj sistemi robotik inteligjent. Pra,
kjo është ajo gama kryesore që duhet vendoset një peshë caktuar ose më saktë një baraz peshim midis sistemit industrial elektronik gjithashtu edhe qenieve njerëzore. Po ashtu edhe në botën e teknologjisë së informacionit, në sistemet e IT-s janë duke zhvilluar gjithnjë më tepër. Krijimi i softuerëve dhe i programeve që zgjidhin punën në mënyrë shumë të shpejtë, domethënë. Kjo është në rastin e inteligjencës artificiale kuptohet ka më shumë efekte pozitive. Mund të them efektet pozitive janë të mëdha. Edhe faktet në rastin e 5G-s, përsëri 5G-ja është pjesë e këtij mishmashi teknologjik, sepse që të krijosh val 5G kuptohet që do të krijosh sisteme antenash me gjeneratorë të lartë. Pra është një në rastin e 5G-s për shembull kjo mund të jetë një side effect ose efekt anësor i teknologjisë ose botës industriale që prodhojnë. Sepse në rastin e këtyre antenave 5G, siç e përmenda më parë, këto mund të japin benefite në komunikim të shpejtë, masiv, edhe pa humbje të energjisë elektromagnetike, por në rastin tjetër kjo energji elektromagnetike është shumë e dëmshme për pacientët të cilët vuajnë nga probleme të ndryshme. Por edhe për qytetarët të cilët janë të shëndetshëm, sepse siç e përmenda, ajo shkaktojnë dëm shëndetësor. Në rregull, por jo në aspektin e inxhinierit të biomjekësisë. Jeni më shumë skeptik apo pro këtyre zhvillimeve teknologjike? Flas për valet 5G dhe për inteligjencën artificiale. Unë duke pasur parasysh aktualisht që inxhinieria biomjekësore është një profil shumë i veçantë dhe domethënë edhe janë shumë të pak kontingjent të tillë. Kuptohet aktualisht që unë jam më shumë i fokusuar ke kjo pjesë industriale, pra ke zhvillimi gjithnjë më tepër i teknologjisë i inteligjencës artificiale, i prodhimit të sistemeve të robotëve. Sepse në aspektin tim profesional, kjo lloj teknologjie më zgjidh shumë punë. Në raport me anën tjetër. Kuptohet, benefitet janë të mëdha, siç e përmenda, për shembull, pajisjet mjekësore diagnostikuese nëse janë shumë të zhvilluara, kuptohet koha e diagnostikimit është shumë e vogël dhe rezultati është shumë i shpejtë, edhe eficienca është më e madhe. Por në anën tjetër, nëse për shembull në industri ne shtojmë sisteme robotike të proceseve industriale, kuptohet që ana negative që përmenda më parë është punësimi i qytetarëve. Por unë si inxhinier biomjekësor jam gjithë një pro e zhvillimit të mënyrë galopant të teknologjisë. Sepse me anë teknologjisë në aspektin shëndetësor zgjidhim probleme shumë komplikuara. Por si du, sigurisht nuk mund të anashkollojmë dorën e një kirurgu, të mirë, sepse siç e dim një kirurg profesionist është ai që jep zgjidhje çdo gjëje. Por pa teknologjinë jemi të humbur. Pa teknologjinë, domethënë ne nuk mund të mbjetojmë dot. Por edhe me teknologjinë e tepërt? Teknologjia e tepërt është në sensin që ne do na bëjmë më shumë introvert, më shumë të fokusuar ke pjesa e teknologjisë, do humbasja të komunikimin harmonik midis qytetarëve për shembull, ose do shkaktoj zgjidhje të tjera ose probleme siç e përmenda në punësim. Pra është si të ne mund ta menaxhojmë vetë teknologjinë. Pra, a mundet me ndiku kjo pjesë përveç aspektit ekonomik edhe në pjesën e shëndetit, mundet me ndiku edhe në marrëdhënie mes njerëzve, flas këtu për familjen, për shembull, për familjarët të cilët i kemi më larg, por edhe për ata të cilët i kemi shumë afër, por kujdesi edhe vëmendja ndaj tyre ndoshta po humb dita ditës? Patjetër, ajo sigurisht në një anë për shembull, duke pasur parasysh që përmendëm, cituam pak valet 5G, të cilët kanë komunikim, domethënë frekuencë energji shumë të lartë dhe komunikimi është shumë i shpejtë, kuptohet që kjo mund të na lidhë me një klik larg. Por në aspektin tjetër është që duke pasur parasysh që jemi të fiksuar shumë ke pjesa e teknologjisë, ne jemi po bëhemi prej kësaj. Pra, teknologjia në një anë edhe na ofron afron me njerëzit dhe na largon njërin anë. Po, pra është një impakt i ndërmjetëm midis, është një filozofi vetë. Po, në fakt na afron me ata që i kemi larg. Po, unë aspektin tim. Dhe na largon me ata që i kemi afër. Bravo, shumë e saktë. Unë për shembull pikërisht në aspektin tim si inxhinier mjekësor, inxhinier biomjekësor ose bioinxhinier, unë teknologjinë e shoh shumë të rëndësishme sepse me anë të zhvillimit galopant teknologjisë unë zgjidh shumë probleme. Qoftë mia, qoftë mjeku apo një kirurg mund të zgjidhë probleme të vështira kirurgikale, por që siç e përmenda, sektorë të ndryshëm kuptohet kanë nevoja të ndryshme për teknologjinë. Aq më tepër për atë inteligjencë artificiale, kupton më shumë është beneficiare ndaj nesh, sesa ka efekte side effects përveç valve 5G.
Po, kjo është e mira në fakt sepse edhe kjo teknologji po na mundson njëve përkundër që nuk jeni fizikisht këtu, që diskutojmë për tema të cilat janë diskutabile ende në vendin tonë dhe në rajon përgjithësi. Më pëlqeu ajo shprehje që thatë, ju zhvillimi i teknologjisë na largon nga njerëzit që janë pranë nesh dhe na ofron me njerëzit që janë larg nesh. Është shumë e vërtetë kjo gjë. Por që edhe kësaj nuk mund të shmangemi dot, sepse teknologjia është shumë e rëndësishme. Sa më shumë zhvillohet, aq më beneficiare është për ne, për komunitetin, për inxhinierët, për mjekët, për këdo. Domethënë, ajo tjetër side effect që shkakton, siç e përmendë, është ulja e numrit punësimit. E rëndësishme është që të dim ti menaxhojmë këtë pjesë shumë mirë dhe ta mbajmë afër gjithë secilin edhe të mësojmë sa më shumë sepse me zhvillimin e teknologjisë ne kemi mësuar edhe shumë gjëra të reja të cilat nuk kemi mujtur mi ditë më herët edhe është shumë e drejtë. Është shumë e drejtë, aq më tepër e teknologjia e programimit sot apo informatika që po ecën shumë përpara me kodifikimet, me krijimin e programimeve, algoritmeve, softuerëve të ndryshëm, ka zgjedhur shumë punë, nuk mund t'i shmangemi dot kësaj situate, domethënë. Kështu që ne do vazhdojmë gjithnjë më tepër, edhe më duket se do vim në atë periudhën e humanoidëve që më shumë do zgjidhin punë robotët njerëzor sa bionik robot humanoidët sesa njerëzit. Zotri Mertenika, jemi drejt fundit të bisedës, fakt për shkak të minutazhit, por do doja 5 minutat e fundit të diskutojmë për privatësin tonë. Në këtë pjesë është pak problematike me zhvillimin e frikshëm të teknologjisë. Si mund të tiruajmë fakt informacionet tona private karshi zhvillimit të teknologjisë? Mua aktualisht më ke prekur një tematikë shumë interesante, që është sistemi hakerimit, teknologjia e informacionit, aq më tepër mbrojtja kibernetike, Cyber Security System Protections, e cila aktualisht në vërtet në mund të mbrohemi nga informacionet tona mund të mbrohen, domethënë nga kolega apo nga të tjerë, por kuptohet jetojmë në një botë hapur ku çdo informacioni jone është i salvuar në një server apo në disa servere. Kjo do të thotë serverat ato që i kanë krijuar, Google-i për shembull, apo Microsoft, apo Apple, të cilët i krijojnë këto servera, kuptohet, ata i dinë çdo gjë se çfarë ruajmë dhe salvojmë. I dinë privatësinë tona, domethënë. Pra jetojmë në një botë hapur ku çdo informacion është i hapur. Pra është ashiqari online. Por pikërisht në aspektin e mbrojtjeve kibernetike ne duhet kemi kujdes për shkakun sepse edhe kjo futet në pjesën e inteligjencës artificiale. Për shembull, në rastin se si të jemi të mbrojtur, në rastin e një telefoni apo të një kompjuteri, e mirë është të instaloni një antivirus. Për shembull, pse e them këtë? Për këtë faktin sepse pikërisht zhvillimi i teknologjisë po rrit shumë pikërisht pra edhe sulmet kibernetike ndaj elementëve kriminalogjen, pra që ne i themi hakerat, të cilët aktualisht krahas hakimit të informacionave të ndryshme personale, po të hynë edhe në sistemet bankare pikërisht në vjedhjen e elementeve të sigurisë të kartave debitit, kredit apo tjera gjëra. Kështu që ajo që duhet jemi është duhet jemi shumë kujdesshëm. Gjëja e parë nëpër telefon apo edhe në kompjuter të instalojmë antivirusa apo firewall, të cilët këto bëjnë të mundur sigurinë hyrje. E dyta aktualisht duhet kemi kujdes edhe në bankomate, se ka disa pajisje që quhen skimmers, të cilët aktualisht këto replikojnë dhe kopjojnë pinin e kartës. Kështu që për ta dalluar atë, kur fusim një kartë për shkak, duhet shikojmë nëse tastiera në bankomat lëviz apo jo, është lehtësisht e lëvizshme, gjithashtu edhe ajo sloti ku vendoset karta mos jetë shumë e sposhtueshme. Pra duhet jemi të ruajtur, duhet jemi të sigurt në çdo hap që bëjmë. Se ka raste për shembull që nëse nuk dimë se si është mbrojtur një bankomat, pavarësisht se sistemet bankare bëjnë kontrole të vazhdueshme, atëherë pikërisht do të mund të shikojmë që në një moment caktuar një llogari mund të jetë boshatisur. Nëse nuk kemi të instaluar një antivirus në telefon, mos çuditemi që ose në blerjet online që duhet të jenë shumë të sigurta. Dhe ka shumë faqe të cilët mund të ofrojnë blerje online, por që po nuk patëm një program ose një software që të jetë antivirus apo firewall, kuptohet që risku është i madh për t'u hakuar. Shumë e frikshme kjo pjesë në fakt, sepse nuk është që kemi antivirus shumë nëpër telefonat tona. Po, duhen instaluar sepse ato janë një protection i mirë. Në rastin për shembull fjala vjen të laptopëve, nëse hapim llogaritë bankare në një laptop apo etj, kuptohet, pa antivirus është risk, sepse nuk është e sigurt. Teknologjia zhvillon. Inteligjenca artificiale është duke u rritur gjithnjë më tepër në mënyrë galopante. Një anë tjetër negative është në sistemin e IT-s, sepse me rritjen e teknologjisë, me rritjen e zhvillimin e teknologjisë dhe inteligjencës artificiale, dhe sistemet e IT-s progresojnë dhe zhvillohen. Por në anën tjetër edhe elementet kriminologjen, keqbërës, të cilët janë hakerë, zhvillohen dhe ata me ne.
Pra është një impact që duhet jemi të sigurt për çdo gjë. Po. Unë të falendroj shumë për kuan, e di që temat janë shumë të gjana në koncept, në fakt, edhe kemi shumë çka tjetër për me bisedu, por uroj që do të lidhemi përsëri në një emision tjetër, edhe të diskutojmë gjërsesh, po pse ju edhe me orë në studio, në fakt, na të presim këtu me diskutu gjëre gjatë për këto tema. Në rast para aktualisht në ora, ju falemderi që isha prezent në televizionin kombëtar të Kosovës Prishtinë, por sigurisht shumë shpejt do jemi edhe prezent në studio për të analizuar apo për diskutuar për një tematikë mjaft interesante tjetër në sektorin teknologjik. Është vërtet ta mundim teknologjinë dhe të bisedojmë fizikisht në fakt. Po kjo do ishte më mirë sepse aktualisht është e dyta herë që ne e bëjmë nëpërmjet Skype-it, pra është teknologjia ndërmjet, është ndërmjet me midis nesh, por herën tjetër ne ta bëjmë fizikisht face to face. Patjetër që po, faleminderit shumë për kohën edhe për këshillat. Kënaqësi dhe dëgjojmë herën tjetër në studio. Gjithë të mira tonë këtu. Miqtë e mi të dashur, kaq kishëm sa i përket pjesës së parë të emisionit tonë, do të shkëputemi për pak dhe do të kthehemi edhe me një lidhje tjetër direkte. Në fakt do të kemi një nga Anglia dhe një nga Norvegjia. Se për çfarë po flas, rrini me neve dhe do të kthehemi përsëri.